Primar e kanë interesin personal dhe partijak mbi atë shoqëror dhe shtetëror. Tek ne jemi duke ndjekur një politikë, ja une, ja askush tjetër këtë dynjë. Thua se secili prej neve është i pazavendësueshëm dhe se vetëm ai duhet të jetë i pari dhe se ai nuk bën të jetë as i dyti e as i treti. Kjo është një smundje, karierizme është smundje, e cila mjerisht ka kapluar një pjesë qëqërisë tonë, respektive është liderve tonë, e që rezultate kësajnë e kanë qua vendin në këtë ngërç politik. Ku mas shumë të është kapsen shtetit dhe qëqëria, vendin. Ndërsa, se i patë zhvillimet në kuvend gjatë seancës konstituive, për mua, krejta e që ka ndodhur në kuvend në atë seancë ka qenë në nivellit shumë të tëllë. Mua në ka ardhë marre ata që ka pa dhe që ka ndodhur në parlament. Duke filluar nga përqarja e tyre për korrike se kush u ka mundur. E deri tek kush me fol e kush me odhegj dhe kështu më ra. Një cilëve fëmijëve, së fëmija këllë. Një gjest që mas pakti u ka hije politikanëve dhe njerëzve të zgjedhur nga popull. Për të jetë për mua, edhe ne për të them kartë marrë që ka qenë dërë prezeritin televizion dhe që ka qenë fakturit dërë fëntarë prezin. Dhe të kisha dashur që minimumi të jetë kësë anës jashtë kamerave, jashtë syve të shtetarëve dhe jashtë faktorit në dërë fëntarë. A më ndani se është drejt që tri partit humë se ta bëjnë qeverinë. Nuk mund të sillën dhe një vendim të prerë në këtë kontekstë. Sahia i që ka partia që ka fitu vota, ka fitu në asë mund të më hojma, të ta që ka fitu me të drejt, pa të drejt nuk e di, për ka fitu vota. Por edhe partia cilë ka fitu vota masë shumë të mendoj, minimum nga kondi sinceritetit, nëse së mund të afermej qeverin, dohet me dhe në hapsirë të tjerëme. Po edhe partit të tjera, dohet me dhe një rektopin partis kërësore cilë ka fitu masë shumë të, sepse aje ka fitu. Nëse është në gjenë të afermej qeverin, dhe të afermej. Dhe ju këtu tjelet punojnë për mandatën arshëm sa hora vjen. Po nëse nuk e në gjendje, me fërmu qeverin, atër e kalen të këtur tri partit të tjera, edhe fërmujnë qeverin, një qeverin gjithë shumë partijake, që për mëndin tem nuk është nuk ka gjatë keqe. A është pytja, a është pranu shumë për jura më shërëdi në kryeministër, për mua në gjithë dhe qëteta i Kosovës, i cili punën për interesat komptare dhe fetare, i cili e ka primare dhe esencial interesin e vatan, interesin shëqërojë, i cili respektën të drejtët e njerëzve, i cili mas pakti undan për veti, për mua është i pranushëm dhe mirë se ardhur, dhe më bëjdoa dhe lutëm, gjithë e rëzër bina, dikën që është me i mirë. E hem një të shëkaj mas pakt është me rëndësi. Me rëndësi është me ka një mirë, me dashtë vatanin dhe me dashtë shtetin, sepse miljeti është lodhur për korupcionit, është lodhur prej nepotizmit, është lodhur prej abuzimeve me gjithë këtë fëqi dhe energji dhe të mira që ka kë popull dhe kë vend, është lodhur për njërës që në lodhë për premtimeve të kota, i lodhë për shumë senë, njërës ka nevoj për dikën që një mend u apërfitën shpirtin, zemrën, mendjen dhe bashkarisht të fënoj me që vendi për parën. Edhe rëpëthem, erëm në qëkaj e punë e me vëgjëllisht. Dhe pytja fundit nga ona juve si vëshin e zhvillimet në Palestinë, konkret që luftimet në rripin e Gazës, thonë të drejtë në qëpër pëmërzit në asat që në pëmi shukaj fare, që kam e këqyrë, ka vritë në gradhe të fëmijë, në ngërmava,
كمية بسالين لقيت بوتا هي تامك شو تاكو تفر كومنت دا نيريو تفر كومنت مدام كور بيوتن غراوت بيوتن كمين نوك رسبكتوت دريتا مان روك نيريو سينيري تفر كومنت تفر كومنت مدام وزوت بوفت مية بوبول يشكريت يهيكون انيكي ميهيك بات në popullë shtarë kemi hjek vetë dhe e dim që ka është me kam me qenë në qizme të huja e dim që është i forë të marë me të rejë me të shkejnë e dim andaj e nadhime neve por s'kem që ati bojnë zotin dihmojt